Zoti Orsini, shkëlqesi? Unë jep plotësisht drejt inglezit Bajron ku shkruan për të bukurit ashpër. E ashpër dhe mahnitse, konti imi dashu, kur mendojnë që është Interlandi. Këdhem do t'jetë piknisja nga ku do t'lëshot më vonë një linjë kurullore për manastirë. Pra do t'bat një qëndër më rëndësitë madhët për tregtim dhe ushtrinë e Savojës në këtë zonë të Balkanit. Ajo do t'krijoj mundësi për një depërtim nazinë e vogël në përmjet e gjellët. Êshtë rast i ndëruar kontë që kujtojmë teritorët e pushtuar në kohën e Romës lashtë, kja që dëshëron generali. Kjo Interlandi prapambetur, me rëndësi të male strategjike, pas një përkrahje nga ana fuqive fituese që pëndajnë globin, tani më është në duar tona. Zoti Kont, nuk më thatë asë një fjalë për mendimin tim rreth rikonicionin të ushtarak, sidomos për vendosjen e trupave e të artilleris në zonat e thella të këti teritori. Më bëjnë sytë mua po shofë me dëvërtet një muzbinit hapur në urdrëve tona, zoti kapiten. Zoti Orsini, ju deshët dinit mendimin tim rreth rekonjicionit tuaj, ushtarak. Nga duhet kaluar për të kaj flamur, zoti Orsini? Ju këtë zonë duhet të njëhë një mirë si lagjen tuaj, ku kini lindur. Më fali shkelqesi, po kjo vend është një labirint i pa fund, me plët pa pritura. Unë... Dashur në zemës, jemi mbledhur sot këtu, pranë në foles tonë, për të përkujtuar erojnë tonë kombëtar, Skënderbeu. Dhe tani, fëmijët e mi të dashur, Fatimeja e vogël do të na leqit të vjeshën e na infrashit, gjithë që jemi shqiptar. Ajde, Fato. Gjithë që jemi shqiptaro, jemi një ofisë një faro, jemi të torë, një shpreso, një gjakë, një gju, një beso, jemi gjithë shqiptaro, jemi një, si jemi të ndaro, këto emër mjaft e kemi, dhe na jep nder kur e themi, është emri Skënderbeut, emri gjithë më mëdheut. O ju armiqë të pabes, mos bini në atë shpres, Shqipëria nuk coptohet, Shqipëtari nuk ndërohet. Shqipëria ka qëndon, që ka pasur qitë të morë, hi që një të pabes, se zeza do ju pres. Para leqit një vjersh italisht më qupës,
Kush është mësuesi kësaj shkolle? Unë, zoti kapiten. Ma bën përshtypje, zoti mësues. Përse nxënësit tuaj leqitin me kaq dëshire dashuri vargjet në gjuhën shqipe, kurse në italishte jo? E pra italishten e kanë si gjuhën e tyre. Apo jo? Pyes një gjyshin tuaj, zoti kapiten. Base a ju mund t'ua bëjt të kjarë se përse populli juaj këndon të më mirë këngët italiane se ato austriake gjatë pushtimit. Krahasimi është non ben trovato, zoti mësues. Ne nuk kemi ardhur si pushtus. Ne kemi ardhur të ndihmojmë, të shkëpusim nga mizeria. Ne duam t'ja vllazërojmë këtë trime shqipojnë të zezë, flamurit Savojës. Shtatë kymëre, Dalip. Këto male nuk kanë parë kurrë që ulkonjë dhe shqipojnë të rinë bashkë, zotëri. Atëherë njëja që nuk zgjidhet me duar, pritet me spatë. Heshti flamurin. Kapitan Orsini, heshti flamurin! Për të hequr këtë flamur, duhet të bësh e sapë koka tona, zotëri. Kush je, more, ti që kuzon të kërcnosh kash hapur mërtrinë e Savojës? Dalip Kamberi, më thonë. Dalip Kamberi, të takohemi më një ditë. Me plumë të tretur të tashuaj emrin. Dule, pa mere kotru dhe në shkojnë në ambushu i tëftot në pramishë. Në morë levizën, që pretë? Ishtë në gjeti, djali të ashtë i natën në këtë qamet, po sigur hëngrëm i shprej heli gjenën, dhe këj do uj, po sigur të ashtë juin uqit. Po në i rënë trufeja e zesa unë e ze. Dalip Kamberi! O, Dalip Kamberi! Urdhëro brënda, kush je? Mirë mbrëma, Dalip Trimi! Mirë mbrëma dhe mirë së në ardhe, kapetan! Aja, pare, bora me zabitin e asbit mahtë, të lumë të! Aq ma ngërot shpirti sonde! Hajde, orvasit, hajde! Rini, rini! Po se që paske sonde, kapetan, po të qesh nuri! Këtë djale osë që keni? Është një pimor, kapetan. Djali Abazi të sëmur nga oftikaja. Ja, pas ka goqa djali Abazi. Po, urdhoni, urdhoni. Ishim në Kasaba bashkë me mësusin, në komitetin e mbrojtjes kombëtare. Po, thashu do ketë në një haber sonde. E po, mirë shu gjetë mësusin. Mirë se në ardhë. Urdhoni, zini dhe. Pa poli, mori uruar. Po afrohet 28 në ndori. Njerëzit e komitetit po punojnë në Dalip. Në të gjithë kazanë janë dërguar lejmëtarë. Deri në smokthinë e Kurvelesh, Jonufër e Llogara, Nërstane e Limere, dhe po ngrihen në kemp qytetare fshatarë. E ja do ta bëjmë Shqipërinë të lirë të bashkuar? Ja do të vdesim të gjithë që jemi shqiptarë? Me demekë do kërcasë, jo kapetan? Faleminderit, nuk e ndesh. Kjo kryengritje do të shpërthejë në kazanë tonë, jo vetëm se këtu po ngjeshin forcat kryesore të dushmanit, por
Edhe se këto troje duan të ne i shkëputin nga trupi i Shqipërisë, mam. Prandaj vendosëm që qeshin të zgjidhin me armë, vëllezër. Për këtë po punon në fshetësi Komiteti Mbrojtjes Kombëtare. Në përgatitjen e kryengritjes, po në zbardhin faqen edhe djemë të shkolluar. Mire, tha dhe kapetani. Ja që parashkruan njëra nga gazetat tona. Vëllezër, do mos tremi mi se jemi pakic kur kemi të drejtën me vete. Po me kurajo, dhe si burra të hidhemi nga lufta në luftë. Le të kundërshtojmë me armë lakmojnësit. Le të skuqim çdo dorë të zezë që kërkon të zgjatet mbi jetën e Shqipërisë. Duam të mbrojmë veten, kërkojmë të na respektohet e qenia, ndryshe, do të luftojmë gjerë në fund. E po, e paqim Shqipërinë të lirë, se pa të nuk na duhet jeta. Për Shqipërinë! Për Shqipërinë! Ky nuk është i pramyshjeve. Ku e dërgon djalin, Dalip? I duam t'i kemi të fortor, kapetan, se te këta i kemi sytë na. Tu bëftë, Dana. Pa që uratën, mërë birë. Ja, këti i thonë ujë. Ujë i pramyshën. Ujë që në ka rritur brez pas brezë. Nashi, fli. Fli se nesër do të shkosh në malë për dru. Fli, birë. Trimi, babajtë, fli. Kurse ti hodon, nesër do të shkosh në Kasaba. Topat, jo komarët! Kalë! Kalë më kalë, këtër! Në arrestuan që këtë një stavri? Mos, more. Të gjithë atyre që u gjetën në armë qytet dhe në fshat, i gjobuan me nga 100 apo në Flori. Bile e disa dhe internuan. Unë të mbarë, Selim. Një tjetër, do. Si vetë, ajo mirë. Mi, falenderit, juve. Të sota që mirë. Falenderit. Shpirin dhe më tanë. Mirë. Prit. Po, babaj, nuk më tha për këta. Bejt falja, babajt, mere se brenda i ke fishekt. Si kompë. Duan të në lënë me mecë, pa gjuhë. Duan të në shkomptarizojnë.
Moshni vandal, moshni, moshni vand... Jo, kjo nuk duhet të ndodhë kur. Atigjen tabelet e dushmanit, në zjarë! Në fshat në kapjell Belaja, zoti kapitan. Një quajturi kapitan ka bërë me vete gjithë fshatarët e bregut të lumit. Ata po guxojnë dhe rrezikojnë ushtarët. Njëri prej tyre ka plagosur rënë një oficerin tonë. Sigurisht, po ai nuk u praqit fare në gjyq. Gjyqet tuaj janë mirimi fukaras kishte. Nuk të pyeta për këtë toger. Fani po, çështja është se me vete ai mban armë. Si e quajnë? E quajnë Dalip Kamberi. Dalip Kamberi. Kujdes nga armët, toger. Dhe jo vetëm t'ati. Po ku i keni sytë, more? Tani për tani zbatoni me njëherë ligjin. Për para sa të armë të kthejnë kundër nesh. Kurse me ju dhe t'bisedoj me vonë, toger. Sigurisht. Ta arrestoj në një. Të dorëzohet burri. Baba! Dira. Merë. Drimi, babaj. Ikë tani. Jo, nuk iki. Igor tani të them. Nuk iki, sigur të ati se vdes. Dhegu i Dalip Kamberit. Kur e dim? Thank you.
I pari juaj në qoftë të burë të dalë në sheshtë të mejdanit. Kokë për kokë. Prima do të rrohesh. Na e vran Dalipin, vëllezër. Dorzou i than Dalipit Trim. Kur jo? Një dyfek i Dalipit dhe i tërboj. Një tuf dyfekjesh të kapedanit dhe i lemerish. Po si kur të lidhen malet në një grusht. Atere kthe e toka dhe i përmbys. Po që mgishti nga kemze e dy fegut vëlezër, shqelmin e kemi një gjoks dhe litari në gryk. Po Shqipëris nuk i kanë munguar trimat dhe nuk do t'i mungojnë. Bashkim vëlezër, po afroje dita e flamurit dhe ne besën e kemi dhe në flamur. Amanetin e Dalipi do t'a shpijem në Kasaba, që ta festoj me flamur, rov të bashkimi, tërke dushmanit! Kapiten Elioti? Ordroni, general. A e keni marrë të gjitha masat? Si ordroni, general. Më falni në qoftë se përzaj. E dish, do të thuash. Ti marrë me të mirë. E kemi provuar, fjalet nuk pinuji. Më falë një shkëtjesi. Asnjë manifestim, kam dhe nërdër. Kjo tredhe është pjesë e mbretërisë Savojës. E duhet zbatohen vetëm ligjit e saj, qartë? Organizata e quajtur shtizat qytetërimit në rrethet e këti qyteti, ju jeni ndjeni, u shndrua në organizatë mbrojtjes shkollore, që në fakt së gjë tjetër veç se organizata mbrojtja kombëtare. Pra, një komitet armiqësor. Ta po kudasim mbretrinë e Savojës, kurse ne u dashka të qëndrojmë zëmërgjerë ndaj këtyre rebelave. Jo, zotrinj, duhet vepruar, edhe ashpër. Si urdhon, që këqësi. Ashpër! Vëlezër, Shqipari nuk ka më besim të këpjarë të bukura. Ju pëshini vetë me situatë të këpëmbëtë. Duan të namojnë historinë! Duan të namojnë flamurin! Por ne jemi vetuar si të parë tanë! Janë vdekje, janë liri! Rovë të jeset e mëndari! Rovë të lirija! Rovë
Ata të rresin jaliria gjak. Me sa kuptojnë ekselencë, midis proletariatit italian që kundërshton okupacionin tonë, dhe këtyre, ekziston një njëjti mikrob, i cili zhvillohet me një shpejtësi të çuditshme. Ai mund të ndërpritet vetëm nga veprimi i një mençur, ndryshe... Gjëja më e lehtë, kapiten, është të japësh këshilla. Me këta, asë një diplomaci, të thash njerë. Ashpër. Këndër, që është, në kanë refua. Si. I kemi refuar, thuaj. Poshtë okupatore! Së originosin e ishull. Orë po me gratë shpate që i mbyllën tele me gjema gjanëm. Qytetin e bënë burë. Mitë po vdesin për i kothere bukë. Nuk do t'i lem njerëzit të hanë të vuajnë, orë jo. Komiteti do të ngrerë në këmë fshatare qytetarë. Dhe atëhere... Kapetan, një kartë nga Komiteti Mbrojtjes Kombëtare. Mirë, Gjamal, jepni kushtrimin. Ha ha ha!
Vandari sufăr du fecu nu se ia plânză șelegu. Vandari sufăr du fecu nu se ia plânză șelegu. Nu se aion pene mi siri, vandari si mat muliri. Nu se aion pene mi siri, vandari si mat muliri. Чупате нанси, зонгате нанси, лютрате нанси. Кечен, а ваште кечен не нема со цоп, то ни кач шумат. Я вендим тедик се жморен, не пари скурум бельоден. Я вендим тедик... Да натраси гоет, не мени дяд. Это люм да я говей, море ти. Поти сбрит, сбрит машнико. Батани еш на резик, кам урнер тюляй мрой. Burat që janë për të fekte grumbullohen sa më parë dhe krapi i trimave. E po, për ahirë në qëllë. Mësuar dhe të trashikojnë o i zotin shpiste me dje. Tre, talo velisadiku se do vinë dhe nalë luft. Hajdemi për para më gjeni. Hajdemi. O se në presin të rapi i trimave. Belul. Urdro, baba. Trimi, babajt. Mi e lutur që këtë efekti e të yti. Po, baba, të paqë. Mere, bir. Mere dhe mos në turpëro. Keqe në nusë e nënës. Firma djalin. Hodo. Kërkon nënë. Urdhëron nënë. Mere, o birë. Është je leku i tyteti, o të pëfsha. Në supë është pak i grisur nga ripi dy fekut, por... Kujdes nënën, fato. Hodo. Ashtë menduar për zhëgje. Komiteti mbrojtjes kombëtare po organizon luftën. 12 komisione janë formuar. Çdo fshat një qetë. Çdo qetë një kapetan. Janë dërguar njerës edhe në krajinat të tjera. Në Përstan edhe Limera. E, të shikoj një odo vëllaj gëzimin e luftarve kur dëgjuan ato fjalë të kapetanit. Ishte një gjë e mrekullueshme. Es të bëjë, mësues. Këto rrugë të luftës kur nuk më shpije. O, bir, hajde, nikte, hajde. Nxënësit e mësusit, o nxënësit e mësusit. E na, keqe nëna, pije një saplak dalte, valke ngrënë më njësot. Pije, zotit, pije! Pije, zotit, mësus, pije që të rritesh. Po ju kini pire? Ha, kemi pire, zotit, mësus. Ne kemi ngrënë edhe buke dhe
Eu și ponii mësusit. Atë kro dhe buk tashti. Se ne nuk në loth as italiani, as dreqi me të birin. Una barza talo. Barë pa që mësus. Po të prinë koa. Ah, morbir. Asmi dhe kohës mos i beso. Se ti pre djel kur ja e breshër. Hajtë. Hajtë për hajtë. Ta han duart për parmanden, Odo. Po të thret era e plisave. Ke hak, vëlla, ke hak. Po kur mendon se mi këtë dhe ka shkelur kembe të uajit, tokës i dhembi mbrinjit. Prandaj, në vend të parmandes kemi rëmbyrë dy fegun. Sa mirë e thua, mësus. Ato që në ndjen zemrane, me i thua ti. Dregi balon nuk të nëmron fare për burë, more për kopë të qilimikirve. E kur nuk kemi kujtuar se lirin do ne i sil dikush gë jashtë? Jo, vlezër. Një mirë, jo. Ne atë kemi fituar? Dhe do t'a fitoj me gjakun ton. Se vetëm kështu ajo mundet quhet një lirie vërtet. Kështu mendon Komiteti Mbrojtjes Kombëtare që na nderoi ne për ta shpënë këtë ultimatum? Këtë themi edhe ne. E dim, vëllezër, se armiku është më i madh në lumë. Më i armatosur. Por kjo as nuk na trem, as nuk na përkull. Ne nuk do lejojmë kurrë që ta kemi adheun ton të soptuar. Prandaj me zërin e bashkuar të gjithë shqiptarëve, ne ju themi haptas. Të largojeni menjëherë nga truallin. Në shërbim të këtij qëllimi, ne kemi bashkuar edhe armët, edhe zemrat tona. Dhe ja dërgojmë këtë ultimatum. Sipas rregullave të luftës, që ta marrë vesh e gjithë bota. Do ketë ndonjë që mendon. Pa më thoni, more burr. Kush do luftoj? Me se do luftojmë? Me kapsoli dhe shishapua? Po fyshekët ku i kemi? Po komandantët ku i kemi? Apo do ta bëjmë luftën me... Kush do luftoj? Djemë të do luftojnë. Ti, kapetan, unë, mësusi, Talani, Gjaselua me Qomage, Spirua, Vasili, Velua me Anxar, e gjithë Shqipëria do luftoj. Me duare me thonjë, me zemrë strale gjoksim barut, do t'i dalim zot këti vatani o sot të kur. Edhe unë jam kundër italianve. Dhe luftën duhet t'a bëjmë, e do t'a bëjmë. Se shqiptari, pres pas brezi, nuk e ka duruar do të huaj. Liria është si bima, vlezër. Ajo do vaditur me gjak që të lulzoj. Dhe tani, vlezër, na duhet një vullnetar për t'ja shpër. Unë! Po, Berigja, ma lini mua këtë barë. U dhe mbarë!
Për se keni ardhur? Ultimatum, për generalin. Do të prisni pak. Të kaloj vetëm njëri. Ultimatum. Neve na japi ultimatum. Thonë se të vejlit kanë zë vetëm për të lutur e për të të marrë me të mirë. Kurse këta për në nxjerrin dhëmbët për të kafshuar. Kjo zotri i njet oreksit tërës të sëmurit që kërkon të hajë pikërisht atë që i bën keq. Mirë, lerit uj. Qëfar kërkoni? I ke shkruar aty në kartë, në ultimatum. Këndoje. E kupton Timon se qëfar do të thotë kjo fjallë? Unë e kuptoj, po nuk dinë e kupton zotratet. Ja. Turm rebelesh pa mend në kokë arrin të kërcënoj një fuqi evropiane. 1.3 billion. Mjaft. Avash, general. Vari frejë natit edhe mbaj vesh. Thesh se qëfar kërkojmë. Ta themu se qëfar kërkojmë. Mbretëria juaj sa do e madhe që të jetë, nuk mund të ndaloj popullin ton sa do i vogël që është të jetoj lirë në vatanin e ti. Prandaj, përgjigjoni kërkesës tonë brenda 24 orëve se përndryshe... Përndryshe çfarë? Përndryshe do të krisë dy fegu. Ti, një shqiptar i qarmatosur, guxon të kërcënosh? E ke gabim, general. Shqiptari nuk do të gjashkur të qarmatosur. Pres përgjigjen e paqë. Përgjigjen do të merni nga topa tanë të kaninës, të shushicës, të gjormit, nga autoblindat tona, nga flota ndetare edhe nga avionët. Zëri një populli që kërkon liri është më i fortë se buqime e tërë topave të zbrazur së bashku, general! Do t'ju këlltitim si një kafshat. Yeah.
kapetani! Komiteti mbrojtjes kombëtare i ka besuar qetës tonë kalane kaninës. E kë besim në gëzon e në jep kra. Edhe i si arik tjetër trima. Folo, kapetan. Komiteti, si në gjithë qetat e tjera, edhe në qetën tonë do të rgoj punëtar nga gjithë Shqipria. To bjem qëna, ajo, qëpresi, të bjem qëna. Avashtë, trima, avashtë. Mendoj që qetat sulmoj i natën, se ne e njoj me pëllam bëvandin. Veç kujdes më lezër dhjem të se janë të papërmbajtur edhe. Dhe ruani fishekët. Çdo plumb, një armi. Ashtu do të bëjmë. Lidhjet po si gjithjet do t'i mbajmë me lajmëtarët. E po? Si malet zemrat. Janë vëzërit tanë nga gjithë vatanë. Janë marrë gjitha masat, Excellenc. General Mondi në urdhra tuaja. Në Gjorm janë shtruar 3 rallë me tela, 7 bunkerë betonuar. Kolonel Leone në urdhra tuaja. Kanina është shndruar në një karat pak kapërcyeshme. Kolonel Spara në urdhra tuaja. Në kot përforcimet mbaruan. Kolonel Marketi në urdhra tuaja, Excellenc. Zotrinjë oficera, mbretërie Savojës do t'u jetë gjithmonë mirënjohëse. Mund të shkoni. Janë shumë? 10 ta fortëson fizikë, Excellenc. Dhe ju mendoni se ata do t'na sulmojnë, eh? Po, në të gjitha garnizonet për njerësh. Sulmi do t'filloj në orën 2 pas mezit të natës. Aqë më keqë për ta. Ata janë një turmë pa kokë, pa oleqës, pa oficera, pa armatime. Ata kanë vetëm një gjë, frikën. Mjetim profilaktik për vazhdimin e jetës. Për mëtërinë Savojës. U këzuar, Excellenc. Por e po 2 ditë e 2 neta derbardh, si u rithi. Ha? Së thirë. Po herë mi dhe, herë në dhe, qa pa. Thonë se kështu ua mërë të jujmë një Skanderbeu Turqve. E ku e ti ua derbardh? Dre, që është kjo? Kapetan, po nisemine, erdi koha. Nisu një bjëmë. Trejani kokën ku qedrës të mosket, as goj dhe as vesh. Po mos haroni, kur të afrohet hëna në majneve të timave, është koha për sulm. U dhe mbarë dhe u papshim shëndosh. Të rikontrollohet nga dishmëria. Si ordon, Excellenc. Alo? Alo, kota? Garnizoni i kotës në gatishmërinë plot. Janë vendosur 3 radhë me tela. General Goti në urdhrat tuaja. Garnizoni i Drashovicës i ka marrë të gjitha masat. Kolonel Spala në urdhrat tuaja.
garnizoni kaninës. Çdo gjë në rregull, qetësi e plot. Kolonel Marketi në urdhra tuaja. Garnizoni Logaras zbatoi urdhra tuaja në çdo drejtim. Çdo gjë në rregull. General Leone në urdhra tuaja. Jemi për të krenuar me oficerat tanë, kapitan. Ora dy kaloi dhe asgjë s'po ndihet. Puna e luftës është si arti bisedës. Rëndësishme është të dish ta fillosh. Kurse për mendimin tim më rëndësishëm është arti i daljes nga biseda. Ekselencë. Na merre bio. Ç'është kjo nën? Mishkliti më bie nën atë për plagët e trimave. Shpejtoni gra. Të shkojmë të shojmë se që dreqin kanë ata që qeshin ati poshtë. E, që thoni ju mërvlezër, na ati shvërtet. Po, pape madhe ama, zagushi. E, them unë hodos, nisemi. Për kumë, thotë, poshtor, të burimi. Ja të kështë, të rapi. Jerë në vetëm, thotë, po atë jenë një talentore, më thotë hodua mua. Po që ujt nga Italia kanë prura? I thash unë hodos. Hajde, bënë në burë, se nuk në shohë. E unë nisëm që thati ju. Unë për para e hodua pas. Ike, ike, kur do ti, më t'i futet hodos më këmës dy fekut një nga ato dek të shqopes. Pa po hodua it, e dy feku pam. Hodua ike, e dy feku pam. Orë po uala, nisë një një jetër. Pa po që mu ke qepur kështu? Hodo këtu e, hodo ati. Qa dreqin ke me mua? Pasaj us kam qenë fare me ty, mor, dreq! Po që këtu që në ti? E, po s'ka gja, hodu një soje, dere se ishe ti. E, po të nga se mua ben mor vëlezër, ja për të i feku pak. Mirë po italanët, hajtë deshën. Pak mur na i vunë, gërre, gërre, gërre. Mure me topa toni ua, mirë to loza. Shtriu, hodu vlaj, ta që mund të lezi gjallë të fatua, po shtriu. E, starta ku të gjesht. Jor, vlezë, së ka thënë kështu. Po kështu me gjanë se të thashorte. I dhe të tutja. E, nese. Pa kur mu zëmrua kapetani, pa. Dë gjo këtu ti dhe losadiku. Ka ku mandë këtu. E që nuk më tha. Mirë po hodu, hodu. As që e prishit e rezifare. E, nese. Ajo në atë vate. Italianët argjuon një pampor me gjepane. Po, kur pas një dy ditë dhe më vjen i zio selfo. E të quat që që për përmë, luftë e madhe, edhe ti një pëqe për komari ti. Po ma vranë orë ti, vranë të përëndia i vë. Dajtë, parullën. Pushka! Lumbi, kalo. Kapitan, çdo gjë u krye. Që nga kota deri në Llogara nuk kam mbetur tel pa u kputur. Ja, undezën dhe zjarët. Ba unë i gati t'jem. Dhe mos haroni shu parasita. Ugh.
Kanë dizinformuar, kapiten. Ata nuk e njohin dizinformacionin, ekscelencë. Alo? Alo, Kota? Kota? Alo? Drashovica? Drashovica? Alo? Alo, Babica? Alo, Gjormi? Gjormi? Ekscelencë, linjat telefonike janë prerë. Përparadim! Që të mbulon fytyrën. Thank you.
vrave tiemte që të vrave trofeja. Po kështë të iqë kam e mua qëna. Mirë, mirë. Se ti je i vogël, ha? Pse për të ratur kecrit kam ardhur këtu? Apo për të luftuar? Oj, janë qepur të feku tim sikur vetëm ky është në dynja. Nuk ta jam, dëgjove? Dëgjova, mor, dëgjova, po mbyllë. Mos e zgjat. Edhe fshi unë. Lugat, i malkuar, armë e mavijes. Nuk e di përse më kujtua një thënie Bismarck. E di, nuk është nevoja. Sepse është pa i Bismarck, që këtë vend bari një shtëpagëdhënur e quajti një shprehje gjeografike. Ju e mos ju janë dëmtuar gjë nervat? Apo keni frikë të luftoni me një shprehje gjeografike? Jo, shkëlqësi. Por kam frikë se po vjet në diskutim merri shtetit tonë të madh. Boll me kaq. Sepse po mbëni shumë teorimi taktikën. Dërgoni në rrisa tjerë në çdo garnizon. Edhe informoni mirë mi gjendjen. Gjulia i ka dëmtuar nofullën e poshtme. Dalan. Dalan, o vla. Kompi!
tentimin e tretë! Se... Ski perdo, Odo. Një gërmishti e letë. Pica, Logoraja, janë tonat, Belul. Kapetan, varin të ma... Belul! Belul. Trimi, kapetanit. Se nuk shkrejnë armë. Shtë këtë nodër, më i plakë. Hamër e trima. Mosu ka humër gjuva. Shtrojnë nëse.
Shtroje sa i bukur është Beluli. Shtë i bukur trimi në nës. Por sot është me i bukur se kur. Nuk është zakon që të feku të tretet në dhe bashkë me burin. Benedicta tu i mulieribus, benedictus fructus ventris tu, Jesus, Santa Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ako lishe te velos, sa të urqi qëngëni. Por po përndërin që ka burje për kokë të qilimigjrëve, na shini të urqi. Alo, kanina! Kapiten Elioti! Mere! Alo, alo, kanina! Kapiten Elioti! Kalaja të mbahet me shto kusht! Alo! Kusht të aty mëre! Qa? Alo, më dijon! Generali, zotri! Zotri e shatame! Alo! Kore, hodo! Po shqe kjo belagjën atë polja dërbar! Kapeta! E bela! Generali! Se nuk përgjigjeni e mori, qalli e mori. Alo, kanina! Kanina, më dëgjon! Alo! Po përgjigjeni e mori, qalli e mori! Përgjigje do ta marrësh nga topja Bedinit! Popullit që kërkon liri, është më i fort se buqima e gjithë topave të zbrazura së bashku, general! Si dëgjo dy fjalë nga unë hodua. Po erdhe dhe një herë tjetër këtu, ti soje, sorolopi yte kushdo qoftë. Sikur në hekur të vishesh, unë do të gjej një copë vend në zvrekë të ta pres kokën. Ja, me këto armët e tua. Mre, hodo, e kujti fleta dërbar. Nuk i shikon si janë bërë si me itërë. Vasil, meri qaj me tjetë atje. Hajde, Rashi, marsh. Hajde. Ha, pusi qërkur. Baka bona. Thank you.
Kaç mjafton, ja, e hoqa të parë. Aşkëm ben...